Për besimtarët e krishterë, 12 janari është një festë të gjithëve, pasi është përkujtuar shugurimi i katedrales së Shën Shtjefnit. Pikërisht në kuadër të kësaj date të rëndësishme është mbajtur edhe mesha e shenjtë, e cila është drejtuar nga arqipeshvi i diocezës Shkodër-Pult Monsinjor Angelo Massafra. Në përfundim të kësaj meshe të shenjtë, vëmëritari i Shkodrës Dom Artur Jaku ka folur në lidhje me rëndësinë e kësaj date për katedralen e Shkodrës. Vetëm ky vend, këto mure janë dëshmitar të asaj që ka ndodhur realisht, sepse të gjitha kishat pothuajse janë shkatërruar, por në të paktat kisha ka me kjo katedrale po shkatërruar. Është ndoshta pa vetdije, por edhe komunizmi të e lanë këtë kishë, të mos kë shkatru këtë kishë, realisht nuk kënë shkatru thelbin, sëpse katedrali është qenë, është zemra e një kisha, kisha e nënë e gjitha diocezëve. Pra ne në falënërojmë Zotin, në rallë partë të cilet edhe ato njerës të cilet kënë kontribu që kë objekt i shajt mos shkatruhet, e falënërojmë Zotin që nga kalaj mundësi dhe herë, për më rikëthu me pas mundësi mas më përdorë ma, thjesht si një palatë sportit, po më përdorë si një vend kultit, një vend ku do të kremtohet mesha edhe besimtarët kënë mundësi marë për më lutë. Kjo kishë katedrale është dënuar disa herë nga sundues dhe pushtimet ndryshme. Herën e fundit, ajo është ndërruar në e palat sporti për të rikëthyër dhe njerë në objekt fetar dhe një tempulli i qëndresës ndaj shtypjes. Kardinali, gjatë predikimit, në vitin 2008, rikujtoj gjitha këto vuajtje dhe sakrifica që së bashku me tempullin i kanë vuajtur edhe kleri katolik shqiptar, ardhe ati të shenjtë Gjon Pali i dytë në Shqipëri, dhe mbajtja një meshe po në këtë tempull, me rastu shugruan edhe katër i peshqvin shqiptar, i peshqvin të parë pas komunizmit dhe lirimit të fes, ku pati dhe një ngjarje tjetër, bekimin e altarit, ndërsa në vitin 2008 është shuguruar e gjithë kisha.